E respectu ora familie Gărgealiu, inderuari cruetari comunas Bairam Uleacu, nën cruetar Dibram Părciucu, zonja dhe zotrin dhe të gjithë ju të tjerë të pranishëm në këtë sal, mirë se erdhët në këtë akademi përkujtimore për nder të 13 vjetorit të masakrës së familjes së Selatin Gărgealiu. Një tjetër dëshmi kjo e dhunës së agresorit sërb mbi popullin shqiptar. Të nderuar pjesëmarrës, liria ekzistuese u ndërtuar në shtyllat e quajtura dëshmorë të kombit dhe martirë të lirisë. Këta ishen përcaktuesit e rrugës që po u sjell e tanishmja fat kjo që ne na obligon që të dalim nga ndjenja e dhimbshmërisë në korridorin e quajtur krenari kombëtare. Në mëngjesin e 3-të në majt vitit 1999, ndodhi edhe një masakër e pa parë ndonjëherë në këtë onë nga forcat serbe. Vriten fëmijë, gra, burra e pleç, pra gjithsej 13 vjeçtarë të familjes Selatin Gărgealiu. Sot pas 13 vitesh në këtë akademi po e përkujtojmë këtë masakër. Arsye e vetme këtij krimi makabër mbi këtë familje ishin se Selatini ishte një ndër mbështetësit dhe ndihmësit e ushtrisë lindore të Kosovës dhe se ishin shqiptarë. Puna që bëri Selatini në mbështetjet ushtrisë lindore të Kosovës të popullit dhe çmimi me të cilin e pagoi vlerën e këtij angazhimi janë obliguese për të gjithë ne sot, por edhe për brezat e ardhshëm. Ky gjak, zbashku edhe me gjakun e dëshmorëve e martirëve tjerë, janë çmimi dhe vlera e lirisë që po egzojmë tani. Falenderojmë nën kryetarin, kurse tani ftoj që fjalën të marr doktor Shukri Gărgealiu. Nuk kam dëshirë që të përsëris ato që ka tha para folsin, por vetëm kam dëshirë që përpos që ata të dalim për këto vepra makabe të bëra, dëshiroj që të kërkoj prej këtujt që afër rrugëve të vendosen tabela të cilat do të treguen ku gjenden studimja, ku gjenden varrezat, sepse shpeshherë vinë njerëzia prej larti pyesin. Për nder të 13 vjetorit të masakrës së familjes së Selatin Gărgealiu, ftoj që fjalën të marr profesor Hilmi Saraçi. Sa vështirë është të flasësh dhe të përkujtosh dëshmorët dhe martirët e kombit. Ne veçanti Selatin Gărgealiu me familje të cilë para 13 vite pikërisht me datën 3 maj 1999 krimin e rësër i vrarë dhe i masakruar. Za saj kohë të erori sërë nuk dinde të ndalë. Në çdo vend, në çdo skut, përpiqet të përtekoj hapsirën dhe martërtoj, të shkatëroj dhe të vrasë kundër shqiptare. Policia kriminale serbe edhe nuk din të ngopin, në ndalin vepër në tyne barbare dhe kriminele. Në emër të kërë familjarve, ju falimderojmë për pjesëmarrje, për këtë nderim që në botë neve familjes son, lavdi të gjithë dëshmorve, lavdi të gjithë martirëve.